çdo qofsh në arsye tuaja për të festuar, qoftë besimit fetar apo thjesht si mundësi për të kaluar kohën me familjen dhe njerëzit e dashur, krishtlindjet në përgjithësi janë një kohë gëzimi dhe lumturie. Megjithatë, në disa raste, ajo që duhet të jetë një periudhë e gëzuar mund të kthehet sa hapen mbyll syt në një makth. Ata që dëgjojnë për ngjarje të tilla tronditëse thjesht shokohen, ndërsa ata që përjetojnë incidente të tilla i shohin sezonet e festave të krishtlindjeve me një sy krejt tjetër. Siç do ta shikojmë edhe në këtë video, për shumë njerëz krishtlindjet apo festat nxjerrin në pa anën më të mirë të tyre, ndërsa për disa të tjerë këto ndjenja janë të errëta dhe negative. Sot do të shikojmë 7 krime të tmerrshme që ndodhen për krishtlindje. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt panjohurës. Kur mjekët e urgjencës pan trupin pa jetë të Kristi Bamu në një vask në ditën e krishtlindjes të vitit 2010, ata mundën të kuptonin sa i kishte vuajtur tmerrsisht përpara se të mbytej. Trupi i tij ishte i goditur dhe i mavjosur, dhe sikur të mos mjaftonte kjo, banja dhe dhoma ishin të lara me gjakun e djalit 15 vjeçar. Hetimet e mëvonshme do të tregonin se ai kishte 130 plak të veçanta në trupin e tij. Motra e tij Magali lajmëroi menjëherë urgjencën, duke thënë: "Vëllai im është mbytur në banjë." Hetimi më pas do të tregonte se Magali, së bashku me të dashurin e saj Erik Bikupi, e kishin kthyer banesën në dhoma të improvisuara torturash dhe marrësh në pyetje, duke qenë e sigurt se vëllai i saj merrej me magjinë e zezë. Sipas familjes, Kristi kishte ardhur vetëm disa ditë më parë për të kaluar krishtlindjet me motrën e tij. Megjithatë, sipas gjykimit përfundimtar, Kristi pas një aksidenti që kishte në banjë, ishte përpjekur të fshinte mbathjet e tij, gjë që bëri që motra dhe i dashuri i saj të dyshonin se ai merrej me magji. I dashuri i motrës së tij do të organizonte rituale dhe ceremoni të çuditshme që synonin të dëbonin djalin nga Kristi. Pjesë e këtyre ceremonive përfshinin edhe rrajet e rënda, të cilat e çuan adoleshentin në prag të vdekjes. Më pas e çuan në banjë për ta pastruar. Duke qenë i pavejdishëm, ai u rrëzua dhe u mbyt në ujin e vaskës. Kur motra e kuptoi se çfarë kishte ndodhur, ishte tepër vonë. Gjatë gjyqit juria, mësoi se Bikubi ishte një person që i pëlqente të torturonte të tjerët, dhe se ai ishte nxitës i kryesor pas vdekjes së panevojshme të adoleshentit. Në dhjetor të vitit 2016, kur Rebecca Johnson shkoi në Finland për të punuar në Lapland si pjesë e periudhës së festave të krishtlindjeve, as ajo dhe as familja e saj nuk mund të imagjinonin se udhtimi do të përfundonte kaq tragjikisht. Ajo punonte si udhërrëfyese në terrenin e ashpër të Arktikut. Trupi i saj do të zbuloi në banesën në të cilën bashkëtonte me të dashurin, një shtetas çek i quajtur Karel Fribel. Rebecca, me sa duket, kishte rënë viktime një sulmi brutal dhe të egër. I dashuri i saj u arrestua si i dyshuari kryesor pas ndjekjes së tij nga policia në përshkretëtirën me dëbor. Ai kishte tenduar të ikte me një slit në temperaturat që arrinin deri në minus 30 gradë Celsius. Autoritetet përdorën makina dëbore, helikopter, si dhe ekipe me qenë haski për të gjetur të dyshuarin, që ishte pothuajse i vdekur nga hipotermia. Ajo që lëndoi edhe më shumë familjen ishte se trupi i Rebekës nuk do t'i dorëzoi asaj. Trupi do të mbaj deri në përfundimin e hetimit, i cili kërkonte kohë të konsiderueshme dhe më pas do të dërgohej në Skoci, aty ku ndodheshin prindërit. Në gusht të vitit 2017, Karel pranoi vrasjen e Rebekës, megjithëse ai pretendoi se nuk mbante mend asgjë nga ngjarja dhe se kishte pësuar një amnezi të përkohshme. Në 6 janar të vitit 2012, në Jaffa afër Tel Avivit, avokati Gabriel Kadis u godit me thikë për vdekje pas një parade nga një burri i cili kishte veshur një kostum të babagjyshit të vitit të ri. Komuniteti ortodoks grek i zonës do të festonte krishtlindjet ditën tjetër. Sipas autoriteteve, vrasja kishte lidhje me rivalitetin ndërmjet dy familjeve vendase, të cilët më vonë u arrestuan. Dy të dëshuarit e tjerë u vendosën në arrest shtëpiak. Në vitin 2016, Tufik Dalu dhe Faud Abu Mane, të dy rreth 20-tave, u shpallën fajtor për vrasjen. Besohet se 56 vjeçari Tala Abu Mane kishte urdhëruar vrasjen, megjithëse kjo nuk u vërtetua kurrë. Në prag të krishtlindjes të vitit 2007, në Carnation të Washingtonit, Michelle Anderson do të merrte jetën e tre brezave të familjes së saj. Hetimet e mëvonshme bazuar në rrëfimin e Michelle se vrasjet ishin ndikuar kryesisht nga një borxh i pashlyer prej 40.000 dollarësh, që vëllai i saj Scott Anderson i detyroi asaj. Kur prindit e saj morën anën e të vëllait dhe papritmas i kërkuan që ajo dhe i dashuri i saj të paguanin në qiran për shtëpinë me rrota në pronësitë familjes ku jetonin, çifti planifikoi diçka të tmerrshme. Pas orës 4 pasdite, në prag të krishtlindjes, Michelle dhe Joseph mbërritën në shtëpinë e familjes dhe menjëherë qelluan prindrit e saj për vdekje,
duke i zhvendosur trupat e tyre në një kasolle në kopësht. Dhe më pas, pastruan gjakun që kishte mbuluar dyshemen. Më pas ata ulën, duke pritur vëllain e saj, gruan e tij Erika dhe dy fëmijët e tyre të vegjël, të cilët po vinin për të drekuar. Pas mbërritjes së tyre, çifti hapi zjarr duke i vrarë të gjithë. Ata u larguan nga shtëpia duke i lënë trupat, që do të zbuloheshin në 26 dhjetor nga një mikeshe nënës, e cila ishte shqetësuar nga mungesa e saj në punë. Shumë shpejt policia dyshoi tek Michel dhe te i dashur i saj, për shkak të sjelljes së tyre në duke të pashqetësuar, si dhe për alibitë dyshimta se ata ishin jashtë qytetit pasi kishin planifikuar të martoheshin në Las Vegas. Ata i than policisë se kishin ndryshuar mendje dhe u kthyen në Carnation. Në vitin 2015, ata do të shpalleshin fajtor për të 6 vrasjet dhe do të dënoheshin me burgim të përjetshëm pa mundësinë e lirimit me kusht. Në ditën e Krishtlindjes të vitit 2016, trupi Tricia Macaulay gjendet në bagazhin e makinës së saj, ndërsa vrasësi drejtonte makinën, e cila ishte edhe arsyeja që e kishte mbytur për vdekje. Trupi i saj do të gjendet brenda 24 orëve, kur autopsia i drejtoi ende nga autori i krimit. Adrian Duane Johnson u ndalua nga policia pas një raportimi të Jonathan Paget, i cili kishte parë për aktoren e zhdukur në televizor. Bashkë me shenjat e mbytyjes në fytyn e saj, kishte prova se ajo ishte rrahur brutalisht. Jonathan kishte parë Johnsonin në makinën e parkuar të viktimës me muzikë të lartë dhe tym cigaresh që dilte nga dritaret. Ndërsa makina po largohej, ai shënoi targën duke dhënë më pas në polici. Ajo që bëri të shtojë edhe më shumë zemërimin për vdekjen e gruas, ishte fakti se vetëm disa ditë më parë, Johnson, i cili akuzohej për një sër sulmesh, duhet të kishte me vete një pajisje monitorimi GPS që ishte urdhëruar nga gjykata. Kur u arrestua, kjo pajisje mungonte. Është e panevojshme të thuhet se të shumtë ishin ata të cilët hodhen akuza ndaj sistemit të drejtësisë, që lejoi Johnson të ishte i lirë duke marrë jetën e një tjetër njeriu të pafajshëm. Në vitin 2011, pas orës 11 paraditës së Krishtlindjes, 56-vjeçari Aziz veshë një kostum të babagjyshit të vitit të ri dhe shkoi në apartamentin që banonte me familjen e tij. Sapo mbriti, ai qelloi ish gruan e tij, dy fëmijët adoleshent, motrën, kunatin dhe vajzën e tyre 22-vjeçare. Më pas ktheu armën dhe i dha fund jetës së tij. Ai kishte probleme me martesën, po për vështirësitë financiare askush nuk e dinte. Siç kemi parë edhe në raste të tjera të ngjashme, vrasjet duket se kanë qenë rezultati i mendjes së sëmur të një personi që nuk ka se çfarë të humb. Sipas raportimeve të policisë, ishte vetë Azizi që kishte thirrur policinë në orën 11:34 minuta, duke u thënë: "Më ndihmoni, un po qelloj njerëz." Një mesazh që u dërgua para masakrës, i gjetur më vonë në telefonin e mbesës së tij të vrarë, shkruaj: "Dua të bëhem babai më i mirë dhe të fitoj çmimin si babai më i mirë i vitit." Kur policia mbërriti në vendngjarje, gjeti prova se autori ishte përpjekur t'ia fatëronte vrasjet kunatës së tij, të cilës i kishte vendosur një armë në dorë. Policia deklaroi se në një moment pasi bëri thirrjen telefonike me autoritetet, ai papritma supendua dhe filloi të qante, pasi e kishte kuptuar atë që kishte bërë dhe kështu ai thjesht ktheu armën kundër vetes. Gjatë një periudhe 7 ditore, nga 22 deri në 28 dhjetor të vitit 1987, ish rreshteri i forcave ajrore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Ronald Gene Simmons, kreu një sër vrasjesh në Arkansas. Ai vrau gjithsej 16 njerëz, 14 prej të cilëve anëtar të familjes së tij. Simmons do të fillonte zbavitjen e tij të tmerrshme të vrasjeve, duke qelluar në fillim gruan dhe djalin e tij të madh, përpara se të mbyste mbesën e tij 3-vjeçare, e cila po qëndronte në shtëpi. Ai priti që katër nga fëmijët e tij të ktheheshin në shtëpi, përpara se të merrte secilin fëmijë veç e veç në pjesën e pasme të shtëpisë dhe t'i mbyste në një fuçi të madhe me ujë. Ai qëndroi në shtëpi derisa anëtarët e tjerë të familjes do të vinin për vizitë me rastin e Krishtlindjeve. Ai qelloi djalin dhe vajzën e tij, si edhe bashkëshortet e tyre. Dy ditë më vonë, Simmons udhëtoi për në Russellville, ku do të qellonte me armë një grua të re, e cila e kishte refuzuar kohë më parë. Më pas, gjatë orëve në vijim, do të qellonte disa njerëz në të gjithë qytetin, duke vrarë një person të panjohur përpara se të dorëzohej në polici. Ai u shpall përfundimisht fajtor për të 16 vrasjet dhe u dënua me vdekje. Për shkak të natyrës së tmerrshme të krimeve të tij, Simmons u mbajti i veçuar nga të burgosurit e tjerë, të cilët e kërcënonin se do ta vrisnin. Simmons u ekzekutua me injeksion vdekjeprurës në qershor të vitit 1990.